Faleminderit i nderuar kryetar. Kjo sallë ka dëgjuar shumë njerëz, janë betuar dhe përbetuar. Kështu që unë do ja kursej çdo fjalë time në lidhur me këtë. Jam shumë i bindur, askush nga ju nuk ka kohë për të humbur. Unë aq më pak. E mbi të gjitha nuk pres ta dëgjoj drejtën time dhe të vërtetën time këtu në sallën e parlamentit, po aty ku më takon para drejtësisë dhe para gjithë qytetarëve. Kështu që mirëpres çdo vendim tuaj, cili do ai qoftë, rruga ime për gjetur drejtësinë nuk ndalet dot. Faleminderit. Faleminderit. Atëre raportet e Këshillit për rregullore dhe mandatet e imunitetit, raportet janë shpërdar deputetëve dhe janë publikuara.